Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Ditën e sotme, trashëgimtarja e Top Channel, Lori Hoxha, feston ditelindjen. Motra e saj Sara ka zgjedhur të urojë me foton e ëmbël. Sara ka publikuar foton e Lorit me mbesën e saj të porsalindur rujan, ku e poston për herë të parë në rrjetet sociale vajzën e saj dhe përbri shkruan: Vajzat e mia të preferuara. Gëzuar ditëlindjen Lori, në çdo hap kemi mbajtur dorën njëra tjetrës gjithë jetën. Sot jam krenare të them se nuk të duhet më dora ime, edhe pse shtigjet tona kanë qenë të ndryshme. Ne kemi qenë drejtuese të njëra tjetrës. Vazhdo dhe tregoj botës se çfarë je aftë të bësh. Ndonse lidhja me Sarës dhe Lorit ka qenë gjithmonë e veçantë dhe Lori nuk ka nguruar asnjëherë ta tregojë këtë fakt.